ky njeri vepron shpejt. Kështu me ndonë për homologun e saj sërbë, presidentja Kosovës Vjosa Osmani. E para e shtetit e krioj këtë bindje, kur Aleksandr Vucic nuk e latë të këpërcej as 24 orë për të kundërshtuar marveshen e ohrit. Osmanit, ndërkaq, ju nevojetën 4 ditë për të potencuar këtë fakt, por edhe për të deklaruar paramedjave për ato që ndodhi më 18 mars. Ajo thësë se kundështimi i Vucicit mund të siel dështim të zotimeve që u bën para Gjosep Borrell e Miroslav Lajçak. Në momentin kur Serbia del dhe të regon që nuk do të zbatoj as njërën nga këto, duke kërkuar pastaj edhe vullosi nga kuvendi Sërbis që mos të zbatoj, atë për të cilën është dakortësuar vetë në Ohër, por edhe në Bruxelles, e rrezikon në esencë. Këtë si pas presidentës, ndërkomtarët duhet të bëjnë presion të Serbia që kjo fundit të zbatoj atë për qëfar u pajtua. Bile, Osmani bëri të ditur një fakt interesant kur tha se ishte Kosova dhe krye ministri saj që ju nënshrua një trysnije nga ndërmjëcuësit në ohër. Madje tha se ka zor të besoj qëfar ju uvu në tabolin kurtit të cilin e lavdëroj për rezistencë. Dua ta them këtu janë verzionet të të mershme të cilat Republika Kosovës uh, është shumë mirë që nuk i ka pranuar, pavarësisht presioneve jash zakonisht të pa drejta, të cilat e kanë trajtuar Kosovën në mirë shumë të pa barabart në raport me palën tjetër, kur vërtet janë propozuar gjërat të tila. Aneksi marveshqës që ushtua në ohër, si pas presidentës është jo i kompletuar, pasi si nuk i parashe sankcionet që mund të kenë palët që nuk e zbatojnë atë.